Ha? Së vjen dukur një në zarfin e zi, kujdes. Si do duk ajo pamja aty? Po si do duk çfarë, o djalë? Qa do duk se ti na njeh, e di shumë mirë që ne nuk i kemi ato gjana, e di shumë mirë. Po do me los me shpif. E pse dole aty? Doli një që shpifi gjithë të tre jo, javë për mu. Keme dalë si qen, o tan. Keme dalë si qen zagar kazane. Nuk të ka hije ty. Malit po, malit Keme dalë si qen zagar. Ty nuk të ka hije. Keme dalë si qen zagar. Sepse nuk të kam prek në asnjë lloj pike tënde. Si qen zagar kazane. Fare nuk të kam prek. Si qen zagar kazane. Nuk të kam prek. Si qen zagar kazane keme dalë. Si qen zagar kazane. I tha kujdes se ka hyp sipër. Po, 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 këtu, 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 e ka pa gjithë Shqipëria. Po, këtë po i thojmë pra. Po pra, e ka pa gjithë Shqipëria. Ignorantit. E dha dhe në video atje. Hore, pse, pse, e, si doli në video, si doli në video aty. Ka me dalë me zarf zi ignoranti. Si do duk Nuk i thuhet i femnet ashtu, o ignorant. O ignorant. O shoku, o shoku, si do duk video aty? A do duk bukur aty? Se ti the nuk e njoh Sa mirë që je tu u marrë me një femen në rume që ka dalë mram para shqiptarëve. Si doli mram? Që i thuj ka hyp sipër. Për mu, për mu. Kujdes se ka hyp sipër, tha ty. E pe veti.